Shëndeti, pensionet, ndihma dhe trajtimet ekonomike, gjithçka rreth sigurimeve shoqërore në një komunikim të drejtë për drejtë me publikun. Fletorja zyrtare, çdo të diel, ora 10 në RTS 2 HD. Radio Televizioni Shqiptar, televizioni vetëm publik. Vjen më pranë jush me një gamë të pasur programesh, prodhime origjinale të RTS-s. Plot 60 programe televizive, me 24 orë mbulim të lajmeve në Shqipëri dhe në botë. Eventet më të rëndësishme sportive me të drejta ekskluzive. Me hapësira të dedikuara për fëmijët dhe adoleshentët. Dhe mbi të gjitha, shumë argëtim për të gjithë familjen. 16 kanale të dedikuara në platformën televizive dhe 11 kanale në radio. Radio Televizioni Shqiptar, historia që na bashkon. Dhjetë vite më parë, në pranverën e vitit 2015,